Mirë do të vjojmë rrjedhë normalet transmitimeve tona, pasi do të shkojmë në një zhvillim të minutave të fundit, si që ndishtë edhe në fleshin ton informativ, është dhënë masa e siguris për aksidentin që ndodhi në disa ditë më parë në Vlorë, ku u aksidentua një çift francez, një prej tyre humbi jetën. Do të kemi kolegun ton në qarkun e Vlorës, Armand Xhelili, i cili do të na informoj edhe mbi masën e siguris që është dhënë për shoferin i cili ka aksidentuar çiftin francez. Dhe shkojmë tani me njerë pra kolegun ton Armand Xhelili. Përshëndetje Armand, cili është pra masa e sigurisë që është dhënë për Kristi Danin. Po përshëndetje, gjykata ka vendosur arrest në burg për 24 vjeçarin Kristi Danu, i cili aksidentoi 3 ditë më parë dy turist francez të cilët udhtonin nga qyteti Vlorës në drejtim të qytetit të Fierit në aksin e vjetër Vlorë-Fier dhe pikërisht në fshatin Bestrov, ku një automjet i cili drejtoi nga 24 vjeçari Kristi Danu që po vinte nga qyteti i Fierit ose nga rruga nga aksi Fier-Vlori ka aksidentuar ata pikërisht në fshatin Pestov në aksin e vjetër. Për pasoj ka mbetur e vdekur një person, kurse një tjetër ishte një gjendje të rëndë, ndërkohë që sot është jashtë rrezikut për jetën. Gjykata vendosi arrest me burg për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara i cili drejton të automjeti Kristi Danu, por edhe humbjen e kontrolit. Kristi Danu, si pas grupit e ekspertve, ka qenë duke udhëtuar në korsi tjetër dhe jo në korsin e ti, i cili ndoshta nga pavëmendja apo pakujdesia ka goditur dy turistët, ku njëri prej tyre mbeti i vdekur, njëri në gjendje të rëndë edhe vetë u lëndua pasi automjeti i tij u batua në aksin e rrugës duke u përplasur me një mjet. Ndërkohë vetë Kristi Dani ka folur para gjykatës, ka qenë i pranishëm? Në fakt ka qenë i pranishëm, por që normalisht ka qenë ka ndjerë keqardhje ose ka shprehur keqardhje për aksidentin e cilë ndodhi, është shprehur se nuk ka qenë e qëllimshme, por që ka qenë humbja kontrollit ose në vendin në të cilën ka ndodhur aksidenti është pikërisht një kthese lehtë në të cilën edhe fushpamja thuajse nuk është totalisht 100%. Megjithatë, edhe drejtimi i automjetit nga Kristi Dani ka qenë jashtë korsisë së tij dhe përpasoj ka ndodhur aksidenti me pasoj vdekjen e një personi. Mirë Armand, unë të falenderoj.